tualet e saj, dhe partitë nuk janë parti si Edi Rama. Ke vënë re, Alba që në Partinë Socialiste nuk gjenë alternativë përvesh ati. Do më dhe njere një kohë ka qenë Çot Papuli, një i famshëm edhe dhe thoshte Lenini dhe Boshllëk, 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 nuk ka fare. Edhe pas Boshllëkut është një umner. Pse? Pra ju dorit më thoni që Partia e Lirisë nuk është Ilir Meta dhe Boshllëk, Boshllëk, por ka një kas intelektuale që do ta plotësojë Boshllëkun. Është themelusi, ka militantët, njerëz të shkëlqyer në të gjitha vendet. Në këtë rast a do duhet deleguar drejtimi ambasador? Cili është parashikimi juaj statutor si Parti e Lirisë? E ka të deleguar ai, funksionon nga presidenti. Ka sekretarin e përgjithshëm që mirret me të gjitha problemet e koordinimit të tjera, që është zëri i tij direkt, avokatin që e nderuar Genz Jokuta që është dantari i kryesisë, të gjitha, kështu që partia nuk do mbetet pa informacion, sepse sado që ta izolojnë, sado të kenë faqen e zezë që presidenti i Republikës e kanë futur në një birutë aty 2-2 në burgjet e para burgimit për të treguar akmarjen primitive të Edi Ramës, prapse par, partia do të funksionoj, sepse është qëllimi për bashkët i opozitës vërtet, jo këtyre kuklave që kërkon të mbjeli Erion Velia dhe Edi Rama që na dalin me ca partit tjera që s'dalin asnjëherë protestojnë, bëjnë nga një dokument si kur bëjnë aty dhe thonë, ikni juve, pleqve, sepse do vim ne të rinë se në takon ne. Kjo është betej politike. Në fakt, ishte shumë të rinë nga kasa e të rinëve që ishin entuziast dhe duar të rinë. Pyetja kryesore që është Alba dhe më ndoj që i interesu në aty që në ndjekin është, a do të ketë efekt elektoral, apo nuk do të ketë elektoral? Kjo ishte dhe thelbi diskutimit të cilën sa pojnës. Qoftë për Zotin Meta, qoftë për Zotin Berisha, apo pjesën tjetët opozitës. Tani, kjo ngjeret për të parë sa efekt elektoral do ketë, natyrisht që nuk e ndimon, në absolute. Se fakti që drejtuesi i partisë, do të thotë një person i më aktiv elektoralisht në atë parti, do ndodhet pas sekurave, është një kushtëzim shumë i fortë, më i fortë se si Zoti Berisha, i cili për risë vërtetës ka ditur ta tejkaloj këtë kushtëzim. Pra, ai ka kthyer në një fortore të përditshme balkonin për të komunikuar medjave, bazës organizative të partisë, militantëve, por edhe pjesës tjetër të elektoratit, për shembull, aty flet edhe për pensionet, aty flet edhe për studentët, aty ka folur edhe për shëndetësinë. Pra ka kthyer një lloj tribune e cila deri tani të paktën, duke më parasysh dhe zhvillimet e fundit, pra njohje nga PPE-ja të Partisë Demokratike drejtuar nga zoti Berisha si duket sikur ka pasur një kontributi impaktues, por zoti Meta nuk ka as lirinë e drejtarës. Impaktues, ndërkohë që zoti Meta dhe pra atë që tha ambasadori, por nuk ka partia ato kapacitete organizative, strukturore, financuese etj. Me radhë që ka Partia Demokratike, natyrisht e kushtozon aq më tepër që është burgim, pra është në burg, është më kushtozuar se zoti Berisha për pasur një lloj faltore të tillë dhe për të mundësuar një komunikim të vazhdueshëm pavarësisht se mund të jenë sekretari i përgjithshëm apo avokati i tij. A mos ndoshta ky epizod mund të jetë gjenerues dhe të shërbejë si katalizator për riorganizimin dhe intensifikimin e fushatës së Partisë së Lirisë? Po pikërisht, tani problemi është si do të vinë këta ta kthejnë këtë lajm të keq të themi në një lajm të mirë elektoral. Kthimi në kredite. Pra nëse ata do arrin të mbushin mendjen e njerëzve, ky është një arrestim politik i pamotivuar. Këtë punë çdo vendosi drejtësia, se në fund ditës fjalën do të ketë drejtësia, por drejtësia është një rrugë e gjatë, sepse ka apel, ka gjithë ato instrumentat politike. Ndërkohë që zgjedhjet vjen pas pak muajsh. Pra nëse ata do arrin të bindin të paktën në elektoratin e tyre, atë që ka votuar, dhe është një elektorat që ka variuar në ditën më të keqe të 86.000 vota dhe ka marrë deri në 240.000 vota, sipas zgjedhjeve lokale dhe të përgjithshme në vite të ndryshme. Është një elektorat që pak zgjedhjet e fundit mori 104.000 vota. Pra është një elektorat që është aty, ekziston dhe përveç dy partive të mëdha, është e vetmja parti e cila ka shtrirje territoriale veri ju, lindje perëndim dhe ka struktura. Pra ndryshe nga partitë e tjera, të cilat kanë përqendruar elektorat apo e redukton. Po kjo ngjelet për tu parë, natyrisht që për momentin që flasim, është lajmi keq fakti që kushtozohet, do të them se s'është vetëm zoti Meta, ishte zonja Kryemadhi dhe çarja e mëparshme mes dyve, çarja e partisë dhe disa figurave të kësaj partie. Pra do arrin këta ta kthejnë këtë në një kaos të kësaj partie dhe për te kësaj të arrin të bindë një fushat me kauzat e tjera, ato 5 prioritete të tjera që ishin program elektoral, apo do kushtozohen nga kjo gjë dhe do humbasin fillin. Ky është basti mash, por kjo, më fal, ambasador, kjo varet pastaj edhe në strategjinë opozitës.
Pra opozita, do me thëmë, do vazhdoj me strategjin e saj, dhe kjo gjë do e bëjmë më të përbashkuar opozitën. Exact, kjo është. Edhe në bazë, jo vetëm në kupol, pa, apo kjo gjë do shërben tani. Kjo se opozita e këthen këtë si kaos, që to që kjo është persekutim politik, është gjë kupolë. Me kjo është me interesu sa temë, ajtë bëj një gjë vetëm shumë. Shumica e njerëzve të talentuar, të intelektuale tjetë, thot, janë shumë qartë. Kjo është betejë politike, është kundër diçkaje, nuk është çështje që të shikojmë të maksimizojmë numrin e të marrureve, të përfitojmë për atë, por ne do t'i bashkangjitemi dhe është krijuar një bashkim me opozitën e vërtetë që funksionon. Do më thënë, edhe po mos ketë, do më thënë, organizim për momentin, ka një frymëzim. Po thoni se rigjizja ka ndodhur naturalisht për shkak shqetësimeve që kanë të dyja kampet e opozitës. Po pra, është një frymëzim. Është një frymëzim që do shkojë opozita tepër e bashkuar. Nuk është ashtu fare. Nuk është ashtu, zotë Buxhari, po do ju dëgjoj. Në qoftë se ka një parti. Ne jemi opozitë. Unë mendoj se jo. Unë mendoj se në qoftë se ka një parti e cila është mish i huaj për Partinë Demokratike, për bazën, për strukturat. Dhe gjithë demokratët që më ndjekin tani, jam i bindur që po minimalisht po ju a konfirmojnë se që po thonë. Po është LSI-ja. Shiko. Të lutëm. Po jo se po prej direk. Shiko, unë po ta them që në fillim të jesh i qetë. Mos vër as një njeri të fitoj vetëm opozita ndryshoj të regjimi s'dua mas njeri. As në listë, as marim në i vot. Nuk po tema të jo. Pandaj mos e thuaj ata që shqetësojnë. Që në këtë bashkim, mos fitoj në një njeri, nuk i duam. Po them të kundër të në fare, ikim. O i ndëruar ambasador. Vim këtu, bëjmë analist. O ambasador. Marim edhe në një lek. Na i në një lek juve këtu. Të lutën. Do shta jeni më komod këtu se në pushtet, ambasador. Po pra, jemi qetë. Ka qenë shumë më mirë, jo në politik ambasadori, por